Po mbathet, por nuk mund të dal jashtë oborrit. Albert Fazliu, adhurues i dritës së Gjilanit, edhe pse qëndroi në paraburgim për 15 ditë, akoma nuk është 100% i lirë. Ai dhe 12 shok të tij po qëndrojnë në arrest shtëpiak, si të dyshuar për përfshirje në këtë incident që ndodhi më 7 maj në ndeshjen Liria Drita në Prizren. Fazliu po ankohet fort në reagimin e policisë së Kosovës atë ditë. Ja ka nisën edhe goditjet për policisë, kena pas lëndimet tleta truporit. E kom hupën vedijen atë moment për trame për policëve që jënë konë shumë të këqia, do me thonë edhe kena pas një kesh trajtim të kesh për policisë. E mbajtja tyre në paraburgim e arrest shtëpiak po u kushton shumë. Kena konë në fakultetë të shumica për neve, i kanë hupën ligjeratat, dikush e ka hupë edhe punën, për 16 ditë që u konë firën private e ka hupën punën. Plus ta shtë i këto 30 ditë për nga kushtojnë shumë, se nga për dhëtë pak me dolme për një me mojtë familje. Jashtoborët nuk mund të dalë as kolegu i ti i intelektualve Bashkim Shabani, që ka pësuar nga ditët e humbora në burg dhe këto në arrest shtëpiak. Jumë konë i mirë në bajtë familjes të punu me dërnitari, ta shkurim në shumë kontaktu me shefin, unë ka thonë që dy avu banën shumë, është problema mërë dëmonë e shefi në punë. Jo që i dy shumë, sa e ka ditë se punaj kodë gjatë me ta, po do më thonë që dio nuk e kanë dhe ka marrë çetë puntor, unë ka dhënë të mosh problem dash të më shkon atje me punu, do më thonë punën e ku mu. Klan Kosova e ka kontaktuar gjyqtarin Refki Piraj, i cili e ka këtë lënd, por ai nuk ka treguar se për sa kohë do të qëndrojnë 13 tifozët e dritës në paraburgim. Ai tha se nuk flet jashtë orarit të punës.